A mundet në fakt të përmendësh ose të vish në Shkodër dhe mos të flasësh për humorin? Po mu më duket se jo. Sepse humori është prezent kudo, në çdo drekë, në çdo darkë, në çdo gëzim. Kështu që nuk kishte se si të mungonte sonte. Prandaj do të ndjekim personazhet më fantastike të show televiziv Portokalli, grupi The Zhbëlq! Vivo para mí el tiempo, mi vida comienza ahora y todo puede ser encanto si la noche me enamora. Yo quiero acariciar la suerte, el miedo me da energía, me gustan emociones fuertes. E ju marsha të ligat ju morsha. Është emisioni im i 13.472. Dhe Ledio kam vendos ta bëj në Shkodër, në Shkodrën Loce, Ledio. Është më e mira. Ledio, e di ti, Ledio, pse i thojnë kafja madhe në Shkodër? Nuk e di, po je ignorant, Ledio, ça të them? I thojnë kafja madhe sepse zemra e Shkodrës është e madhe. Atëherë, po kaloj menjëherë pa humbur kohë ta filloj këtë emision. Kam ftuar atë më të mirin, më të bukurin. Atë që e duan të gjithë. Është i mrekullueshëm, Ledio. Është Erion Braçe. Erion! Erion! Si ndjehesh, Erion, në Shkodrën madhështore? Si ndjehesh? Ha? Si ndjehesh? Një kafe turke po marr. Erion, ke ardhur në Shkodër, Erion, dhe s'më ke bërë dhuratë, Erion? S'më ke bërë dhuratë? Po të kam bërë, more Erian, të kam bërë. Të kam bërë ty dhe ty të kam bërë vetëm nga ky. Erion Braçe më ka bërë dhuratë, Erion Braçe? Erion. Po Erion, po kjo është bosh, Erion. Është bosh. Bosh. Po prandaj, more, është bosh, prandaj që ta mbushësh ti me çfarë të duash ti. Shkodra ime e dashur, këta janë socialistët. Bosh. Mirë, Erion, mirë. Po vazhdojmë pa humbur kohë, do thras një personazh, Ledio, e di ti, Ledio, si e ka emrin ky njeri? Si e ka emrin ky? Ky thot vetëm u bone ti, Ledio. Si e ka emrin ky? Polici, pra është polici. U bo gjithë ju aty. Është polici, pra. Mirë se erdhe, zoti polic, si ndjeni në këto prag festash, ndjeni? A ka mundësi mos me fillu me budalliqe tuja ti tash? Hajde, filloj emisioni se o të më prejt nroja në shtëpi. Ka bo gati groshën, gjelin, gjitha. Shi, ajo është kamera? Ajo është kamera, ajo është. Nroja! Arjani! Arjani, nroja, Arjani! Mos bërtit, mos bërtit. Arjan Qani! Mos bërtit, mos bërtit, mos bërtit. Mos bërtas. Arjani, nroja. Ma përshteti që gërë, ma përshtet. Mos ma pëllë gërë, mos ma pëllë gërë. Qoj kalamaj ta shohin babën, knej baba. U bon ata të gjithë aty. Rresht aty. Goca, çuni gjithë, hë më fol çka ke. Zoti, zoti, zoti polic. E e njihni personin që keni përballë? Personin? A dali çika nëse e kum fiksim. Hajde. Kum respektin maksimal për ty. Për këtë vdes goca ime. Ti je ai si knohet kongën Më ke bërë magji mi mane ho u bone ti. A fantastik, a fantastik. Ku je Shpat Kasapi, ku je ta bësh e ti? Më çka ke, më çka ke? Po ti ke bastard! Çka bastard? Ti ke bastard fare! Çka ke më dha? Shko më zotri aty në vend, shko, shko më zotri, që ke bastard fare! Që ke budalla? O budalla! Çka ke më bërë? Budalla! Çka ka, çka ke që bërë? Qo se jam Shpat Kasapi unë, ti je Manjonan Albani. Jam valla, unë jam Gani Kasapi, e ne thash po pi kushi me shpani, Ledio, Ledio, kjo është fantastike, Ledio. Ja mësuam emrin, e ka Gani, Gani. O, ti, budalla, ç'ër Gani mër, Gani, me theks të gëja. Para. Qartë, qartë e mësuam, Gani Kasap. Çfarë fol mër, çfarë fol mër, vlla, çfarë fol? Është frëngjisht, unë jam frankofon. Je frankofon ti? Po. Puno me disqe ti. Jo, jo. Jo, jo gramafon, frankofon, flas frëngjisht. Ah, foli frëngjisht. Ti foli frëngjisht. Po, po. U bonë ti, foli frëngjisht. Po. E si folët tash i frëngjisht? U bonë ti? Tu se të fue? Tu se të fue. O Shpato, tu se të fue. Ik më bastard, do bastard. Ik më bastard, do njeri i pirë. U bë? E pirë që ke pirë që bira me krikla, me qa e piti. Po lutem, Na lutem. lere atë valla, na lere Lutem atë. zoti polic, është është Erion Braçe. Erion Braçe. Erion Braçe. Atë kisha shkuj çika nëse kom Po, fiksim. po, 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 po. Ne ço. Kum respektin maksimal për ty. Vdes gruaja ime për këtë këto. Erion Braçe. Nruje, Erioni. Erioni, Ariani, polici Erioni. Ju puth baba kalamojt. Shiko, e kisha puthi çik vend gruset ko Si të fiksim. puthesh, si të puthesh. Ty me të puthi çik. Shko më bastard se po të fus ndonjë tani turive. Ku ti fut? O, ku ti fusësh ti? Lutem, mos u zini ju, lutem. Qa e mos të zini ma kjo kërcëna mu? A pra gjuj e? A me gjuj me? Gjuj me se plëksar, ha me gjuj. Ha? Që ka këtu? Që e kë? Që e kë qetë pekinez ma dha? Ka ke qetë këtë ma dha? Lutem, ju lutem, mos u zini, është, ju lutem, është emisioni im interesant. E, e, Ju lutem, është emisioni im i Qa e me 42 me me 500. puthesh? Pa me puthesh. A, Erion, pse se le Erion, do të puthi pak Erion. Do të puthi ty, le të puthi ty po deshi. Po, do të puthësh mua. Ja më vlla, ty s'ka qef gruaja ime, ka qef atë. Që atë kemi, qef, qef. Atëherë, po, me që është emisioni im i kush e di sa mi, po fillojmë Erion, Erion do na thoje ca gjëra shumë interesante. Bese! Ne kam ardh. I gjoka Gani Kasapi Erion Braçe. Fal pak se akoma atë. Te kjo zemër, zor se hy njeri. Kaq kisha, kaq. Po, Erion, Erion, po më thoje, Erion, për sa i për... Por ama! I gjoka Gani Kasapi Erion Braçe. Me hy ke kjo zemër, zor se ke për dalë mo. Kaq kisha. Po, po, Erion, po më thoje, Erion, Pra, për... Por ama! Me ba me dalë ka kjo zemër Erion Braçe. Zor se ke për të fut mo te kjo zemër. Kaq kisha, kaq, Po, kaq. Erion, po më thoje, Erion... Besa ma! Ah. Me ba me dash ti me fut e zemra që sa po dole ti tashi, të të vi zor, se mu do më vi turp me të fut. E vesh o ja. Marova, ka e kisha, Po. u po t'ju gjitha të. Erion, po më thoje, Erion... Besa ma! O, po, Pa, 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 pa. Jo se i gjoka ka një kasapi. Unë po gjy me puthje, pra me buk, ti me gur. Unë me buk, ti me gur. Erion është e Ti tmerrshme. turp të të vi. Pikërisht prandaj kam ardhur këtu, sepse e, kam sjell diçka. Lutem zotri. Zotri. Thuaj thuaj ti djalit. Po, aha, aha, aha. O ish myth. Sille, si, sille, sille pak atë bukën, të lutem, bukën. Atë, atë, po, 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 po. Bukën e Erion Braçës, po, po. Aha, Erion, aha. Më fal, më fal Arian, aha, se të fola në mënyrë banale, unë ishim prapanic. Pra kjo, këtu janë taksat Po, që paguajnë shqiptarët kësaj qeverie të korruptuar. po, aha. Dhe kjo është taksa, më e taksën? Po, kjo është taksa. Pra kjo është taksa që ky popull i paguan kësaj qeverie të korruptuar që po e çon këtë vend në regres dhe na detyron neve që të bëjmë një tregti të pandershme duke e shkuar nëpër klube e duke pirë, duke bërë shere, edhe normalisht e çon vendin duke të gjuajtur peshk me dinamit. Pra po thosha. Për taksën, ku e ke taksën? Taksën, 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 ju lutem, taksën. Fal, si janë? Arjan Çani më ngeli taksa në fyt. Uuu, Arjan Çani. Po, ça, ça do të bëj unë tani? I gjoka Gani Kasami. Më gjej ujë se me të vdek në Shkodër gjej vrimë e futu më. S'ka ujë këtu, ku? Ku ta marr ujë, s'ka ujë këtu. Gjej më ujë më. Unë sjelli pak ujë, të lutem, shpejt. Bravo, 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 shumë mirë, shumë mirë, shumë mirë. Do ta rrisë rrogën ty djali. Hajde po. taksa. O çfarë takse?